Konflikti Rusi-Ukrainë ka trunditur tregjet ndërkombëtare, duke ngritur shqetësime për rritjen e çmimit të energjisë dhe produkteve ushqimore. Sanksionet e vendosura po ndikojnë në shtrëngtimin e lëndëve të para, si nafta dhe gazi natyror, metalet kryesore të përdorura në industri dhe ndërtim, si bakri, nikeli dhe çeliku, ndërkohë që ndjeshëm ditët e fundit është trenduar edhe gruri. Por sa pritet të ndikojë kjo në një ekonomi të vogël si ajo e Shqipërisë? Patjetër pra kemi edhe ne, kemi një varësi të rëndësishme apo gradualisht është bërë rëndësishme me Ukrainën në mënyrë specifike, më pak me Rusinë për sa i përket edhe marrëdhënia shumë të ftohta që kemi ne midis Shqipërisë dhe Rusisë. Pra Ukraina në këtë moment është ai vend që ne na ofron goxha produkte, pjesës bazë të industrisë, për të prodhimeve ushqimore, drithrat, çeliku, edhe gjithë produktet tjera, produktet druri. Pra normalisht është një vend i rëndësishëm në aspektin tregtar dhe po bëhet për herë më rëndësishëm në aspektin tregtar. Shqipëria ka marrëdhënie tregtare me Rusinë kryesisht në kaun e importeve. Për vitin 2021 ne importuam nga Rusia 15 miliard lek mallëra, ku produktet kryesore janë drithrat me rreth 5 miliard lek dhe lëndët djegëse me 4.1 miliard lek. Për sa i përket tregtisë me Ukrainën, ajo është në nivele modeste. Importet nga ky vend për vitin 2021 arritën rreth 3.7 miliard lek dhe produktet kryesore të importuara janë giza dhe çeliku, pasuar nga vajrat dhe drithrat. Të produkte drithrave, ajo është graduale, kuptohet që bashkë me të më pas i shtohen prej kësaj problematike edhe transportet në një situatë paqëndrueshme, kostet e transportet bën më të larta, bëhen do ketë vonesa në përsa i përket dërgesave, pra normalisht është një klim që pa tjetër reflektohet dhe do të reflektohet në vijim në këtë drejtim. Shqetësimi kryesor që kanë nxitur konflikti mes Rusisë dhe Ukrainës mbetet energjia. Kjo pasi Rusia furnizon 30% të naftës në Europë dhe 35% të gazit natyror. Mediat ndërkombëtare raportojnë se një agravim i mundshëm i situatës mund të rriste çmimet e arit të zi deri në $125 për fuqi. Ndërkohë që të goditura do të ishin edhe industri të tjera që ndikohen nga marrëdhënie tregtare midis Europës dhe Rusisë, siç janë tekstilet, farmaceutika, pajisjet elektrike dhe ato të transportit.